Mirë se erdhët! Mirë se u rikthyet. Unë përbëj pak majonezë të freskët fare, sepse kemi recetën e dytë tani. Ndërkohë që po merreshim me majonezën për ta bërë të freskët, do thoni ju po pse se blet Alban. Po na shijon këtu. Jemi të sigurt se do bëjmë një sallatë fantastike me kakaleca, po ka edhe salmon aty brenda. Tani, vetëm më falni edhe një çik mua sa ta tund. Do të thonë, da shkel butonin se për ta tundur e tund mikseri. Majoneza jo dini se si bëhet, vezë, limon, pak edhe vaj. Edhe vaj. Dhe kemi përduaj se gati. Ma dhe mirë do ishte nëse të kishit ko dhe nerva për ta bërë gjithmonë majonezën kështu, sepse kjo është paktën është e freskët dhe pa konservant. Edhe dim se çfarë kemi hedhur brenda. Mirë po, është. Mirë e ke bërë, mirë. Kemi bërë majonezë për gjithë javën arsye. Po. Pse jo? E ruajmë në frigorifer. Po, patjetër. Jo një javë. Edhe trashet edhe më shumë. E, po. Po. E, po, kjo të është çik më e lëngshme tani se. Po. Kjo freskëta nuk është aq e koncentruar sa tjetra. Ku ta hedhë? Po. Ta, ja këtu. Jo, mos e i të gjithë në Alban. Jo, pak, pak. Ta, ja. Sa na duhet, mjafton, kaq. E ke bërë speciale, Alban. Faleminderit. Atëherë, do të realizojmë recetën e dytë, e cila është një sallat me patate dhe me karkaleca. Si është Florenca kjo? Për para se t'javim recetën, po, jetë kanë për bërësit. Po. Është një sallat e ftohtë, sigurisht, pavarësisht që patatet po zihen. Pa tjetër, se do t'i ftofi me ujë, që të na ftohen pak. Po. Kemi marrë salmon i cili është salmon ose, më falë, qërka? Në salë operacione i ti që infermierët kujdesen për mjekët, për doktorë gjatë punës. Mm-hmm, po, falim derit. Tani? Sepse duken sikur janë receta thjeshta, po nuk janë veç thjeshta, kanë impenjim dhe ti ke merë emocione për t'i realizuar ato. Kjo është e vërtet. Kjo është shumë e vërtet. Është një recetë cila në pamjet parë është e thjeshtë. Po. Salmonin mund ta zgjidhni si të doni. Nëse ju amban xhepi, merreni kshu nga ato të shtrenjtët që janë në përmarkete. Nëse s'ju amban xhepi, merreni të freskët, kaloheni pak në tigan, sepse salmoni ka veti që gatuhet shumë shpejto, dhe coptoheni duke i pastruar çdo gjë që nuk është e këndshme, sidomos lëkura, halat, edhe pjesë tjera që ju s'doni të shijoni. Karkalecat i pastroni, siç e kam pastruar unë tani këtu, do të merrni 300 gram, 500 gram, sa të dëshironi ju të hidhni sallatës brenda. Unë kam marrë 300 gram karkaleca, i kam pastruar, por keni kujdes, duhet të hiqni atë fijen e zezë që ka në kuriz, sepse është ajo fija që është mbledh pa papastërtit që karkaleci konsumon duke ngrënë ushqimin brenda në. Ajo është zorra. Në det. Po nuk desha ta thoja. E flashun. Nuk desha ta thoja. Zorra e karkalecit. Më jepni pak grafikën e kësaj recete dhe më njëherë nisim për realizimin e saj, është shumë e thjeshtë. Atëherë, për të sallatë me patate dhe me karkaleca, do ju nevojitet 6 patate, 300 gram karkaleca, 150 gram salmon, i tymosur e keni në ekran, i patymosur, si të doni ju, si pas që fituaj, ne kemi të patymosur, Florenca, po, i patymosur. Të pjekur. Po, i pjekur. Ju më të ameni të tymosur, më të ameni të pjekur, më të apëni si të doni ju. Na, avull, që si ka. 60 gram majonez, një tuf majdanoz, ose majdanoz i fat, krip, piper dhe vaj ullirin. E rëndësishme është që salmoni thjet i gatuar, sepse do futet në sallat, e cila hahet ashtu krudo, dhe nuk është në procesin e realizimit të recetës pjesa e gatimit të salmonit, siç është kakaleca, se dhe kakaleca do t'i gatuajmë paksa, apo jo? Po, pa tjetër. Do t'i kalojmë në tigan pak fare. Pak fare, pak fare. Se bën portokalli. Po. Unë po pres janë të nxehta. Po, unë po pres patatet, po i pres në kubik. Patate kubik, ëh? Po, në kubik. 3 patate, 4. Dhe ti Alban mund të vësh atë tiganin. Po, e po. Ose karkalecat ose edhe mund t'i zjej, në Alban. Jo. Mirë, pra do t'i kalojmë në tigan, ja ku i ke tiganat atje Alban. Ku janë tiganat? Ka disa. Jam unë këtu? Po. Kështu ka. Ka disa aty. Ka disa tigana. Po. Unë them të marr. Këtë duash ti Alban merr. Bën ky? Po, bën. Shumë mirë. Atere, e vendosim këtu. Kaloj ata atje. E vendosim këtu. Me gjalpa po me vaj? Me gjalpa Alban, ka në frigorifer, është një en qelqi që ka disa copa gjalpi aty brënda. Tjetër, ja të ke kemi. Po. Këtu.
dhe shtojmë gjalpin. Mua kjo më duhet këtu pranë. Këtu të afër, atëherë, kaloj atje të lutem. Po. Patatet, nëse dëshironi, mund t'i prisni edhe më të vogla, si dëshironi. Por për të qëndruar në formë, mirë është t'i prisni pak të mdhaja, që të mos prishen. Në rregull. Të më falësh, Florenca, po. Hap pak të... Po. Kjo është një salat shumë e mirë, se përveç se merrni patatet, po. Që kanë shumë karbohidrate, po. Do të konsumoni dhe peshku në një formë tjetër. Okay. Mbase jo të skuqur, por në këtë formë që do t'ja sjellim ne. Ç'a po kërkon okay, Alban? Po, një çështë pincet. Po ja më merr këtë rozën Alban. Vjen vërdall me gjithë atë siltar gigant. Është një ka qenë një pincet e bukur metalike e holl që është fiks për këtë gjëra, për kakaletët, po hajde gjej. Ja ku e ke këtu nën. Ja ku e ke këtu nën. Duhet i dish vendet. Po prandaj pyes si di vendet. Shkrim gjalpin, po. Po marr kakaleca, të cilët ti ke pastruar, apo jo? Po, patjetër Alban. Dhe po i hedh në tigan. Po. Ta largoj edhe këtë se s'na duhet më. Mos e lini në temperaturë të lartë kakaleca, se në fund fundit ju e dini që është një produkt i cili bëhet shpejt. Shumë shpejt. Oja sa të marrë ja të ngjyrën roz të bukur që ka karkaleci dhe nuk do t'i coptoni, do t'i leni në matësinë e tyre që kanë. Të sallatën se prek njëri me dorë, që pa dini që tani. Si? Plasi lufta, pse fillua që tani, e? Bravo! Ja, ti lëmë edhe pak. Po. Patatet ti... Po, edhe në qofë se i shtoni dhe pak i ke hedhur gjallë mjaftushëm e lban. I hedhë më shumë, jo, mjaftushëm. Mjaftushëm është, jo, e di pse thash këtë se mund të mos përdorni vaj më për salatën, përdorni këtë yndyrën, edhe salata është speciale. Jo. Jo, nuk do t'ja. Jo, është gjallë. Është gjallë. Po pse mërë është gjallë për mirë, ka aromën e karkalecit. Jo, s'ka lidhje, është salat. Unë do t'a bëja për veten time. Është salat dhe salatat kanë lezetin e vetë ma të vajin e ullirit. Po, dakor, Alban. Ja e këthejmë pak të pjesën kështu. Po. Karkalecat, i lëmë edhe pak. Edhe pak, shumë pak, e? 2 minuta, atë 2 minuta, 1 minuta. Ti edhe kripi o dhe gjallë, Alban? Jo, kripi nuk e jo. Ja, ti edhe që krip. Ja, mos e kontrollo se pak fare po i hedh me kokrizë. Po ja kërkelica dit i kanë krip vet. jo, të duket ashtu, po s'kan krip që ti trish. Edhe peshku rrin në det, në ujë me krip dhe krip s'ka. Po mersa duhet. E ke parasysh që edhe peshku kur gatuhet, se gatuhet është një lloj gatimi me ato me krip. Po. Dhe merr aq sa do vet, nuk bëhet i kripur shumë peshku. Është interesant ajo që futet në mes kripës ashtu edhe piqet, edhe gatuhet. Për të përquar në zetësin për dore të kripa në atë moment. Ase, duhen pjekur dhe një qikë mirë. Po, të po shkoja, ti pjekim edhe pak. Edhe pak, pra. Ta një kakaleta tanë edhe krudo për atë punë, po i bëj për shijet e mija dhe të recetë. Jo, jo, krudo. Së Florencës, së pas të recetëve, edhe të recetë, të gjanëm se në recetë kështu janë, që ti bëjmë, ti ka duhe mirë, do i hamë. Po, se do t'i hamë. Patateve nuk do t'i hedhë krip, sepse i kam hedhur në ujën kur kanë zjerë. Edhe salmonit nuk do t'i hedhë krip, urdhëro, Alban. Të lutem. Çfarë do, Alban? Do ma plocosh kë. Ha, më do një copë kështu salmon të hash. Po ç'a do? Majonez do i hedhim shumë pak. Pak, shumë pak një lukë, sepse do që ta konsumoj vetë, prandaj. Dhe duke qenë se majoneza është kalorike, ko gja. Po. Unë dua që të mos e hedhim shumë. Ja, tani janë në procesin e fundit. Po, i rrëlloj edhe një herë. Po, edhe është mjaftueshëm, Alban. Edhe është totalisht. Dhe të mos mi prish format, se ka që të bukur formën. Prish, nuk prish. Karkaleci. Më pëlqejnë karkalecat kur bëhen dhe në shkop, që ti kalosh në një shkop... Karkalec në hell. Në hell, sa të mirë janë. Shishqebab. Shishqebab me karkalec. Po, si më të shishqekakalec, ose kakalec bab? Vetëm se... Kanë vlerë asgjë tjetër. Po, po, tani. Ky kakalecat e detit që ta... Me që jemi këtu, se a ka morë e 50, okej. Me që jemi këtu, kakalecat e detit dhe... Përgjithsisht edhe pjesa e oktapodit e këtyre që janë... Edhe salmoni. Edhe salmoni, jo salmoni jo, janë koqa kalorik. Pa, kalorik jo, me ndoha se doje të thoje janë goxha të shtrejnë, prandaj... Të shtrejnë janë. Pa. Rëndojnë goxha, jo vetëm në gjep, por edhe në shëndet. Nuk du të atë proni, ka që janë mjaftueshëm, po karkalec nuk du të atë proni, sepse janë vërtet është produkti më kalorik i detit, ka shumë kalorik. Pa. Dirat? Pa, hidhi, hidhi Alban.
Sa do doja të gjalpin të ishte aty brënda. Mos e hip ti, se nuk e do ti. Më vjen shumë keq. E di. Këtë nuk ta plotësojmë dot, sepse na duhet vaju liri. Dakor, tani. Ekstra i vjegjër, duke qenë se ka patur problem mjaftueshëm në Shqipëri dhe kemi me bollëk. Po, po. Dhe është edhe i lirë, në krahasi me vajin e... Po, po. Me vajin e Emisrit apo me vajin e Luledjellit. Ta përdorim sa më shumë ditë mundur. Shumë të mirë. Më vjen që një ta ndaloj në gojë, po hajtë. Po jo, mos e ndalo. Mos e ndalo. Më duhet pak hiqi Elbant, marr një piru. Tani. Jemi këtu tek sallata vetëm me patatet e zira dhe me karkalecat që Albani i bëri me shumë kujdes dhe dashuri. Absolutisht. Me qetësi dhe dashuri. Jo me qetësi. Pa folur shumë. Po pse jo me folëm sa dush nuk pushove aty si për t'i gani. Unë fola, po nuk bëra zhurmë. Po, jo, jo, zhurmë. Të flasës, nuk bëra zhurmë, janë dy gjatë ndryshme. Po, pa tjetër. Tani. Do të hedhim salmon. Jo, ju mendova se mos do thoje japim dhe njerë grafikën. Pra ndaj dhe unë ndaj. Jo, po prite, i hedhim njerë për përësit, pas taj i përsërisim grafikën. Edhe salmoni është shumë i mirë, një gje freskët. I kemi të gjitha të freskëta produktet. As një gjë nuk është konservuar këtu. E vërtet është. Edhe majoneza, imaginoni. Po, dhe majonez. Pra ndaj e theksove. Edhim pak piper, shumë pak. Edhim pak majdanoz. I cili është i freskët, por ju a kam thënë unë bëja të procesin që e mbështil majdanozin e freskët në një letër guzhine, por nga jo e buta që thajmë duart, edhe e vendos në frigorifer dhe aty majdanozi që ndron i freskët dhe në momentin që ti e kap, thërmohet dhe bëhet këshu flet-flet. Krip nuk do hedhim, kështu që largoj ato Alban. Po, kemi majonezë. Kemi vetëm majonezë, do e vetëm një lukë, dy lukë majonezë. Një lukë, dy lukë. Një lëgë. Sa të më thot Albani, mjaft. Majoneza është bërë shumë e mirë, Albana. Duke ditur që ka vetëm vaj brënda, limon dhe ves. Po, e vërtet. Po, ja dhe një. Ti the vetëm një, po ja. Unë tha vetëm një, ke hodhi 4. Jo, me tre hodhe Alban. Tre. O, Alban. O, sot. Ma, Alban, pse, që ka, ja, e do ka që majonez. E do, mi, e do, e do. Po, e do, mëra, Alban, as 50 gram, 20 gram majonez. Tani, mendoni zakonisht që salatat janë dietike, jo kalorike, tjere, tjere. Nuk është rasti. Kjo nuk është e tillë. Kjo është karbohidrati gjallë. Po, do hash vetëm shumë pak, mërë, pak, shumë pak do hash. Hajde, ndalu të kajoti, se... Drejti ta marë, mund ta marë dhe për para këshua, dhe nuk disa konsumon. Tani, ka karbohidratë se ka sigurisht pjesën e patateve, nuk diskutohet, po ka edhe majonezën që është një bombë kalorike. Aty mund të hanë 5 vetë, Alban. Kumoj! Jo, ta bëjmë këshu si racion gurme. Po që gurme zeza? Vëmë vëtëm 3 patate dhe një karkaletë sipër. Nuk po pëlqen gurmeja fare. As mua fare. Nuk po pëlqen fare. Japim grafikën e kësaj recete dhe me njëherë ju përsërisim se çfarë kemi përdur. Një salatë e thjesht me patate dhe me karkaleca. Kemi shtuar në këtë recetë, si që mund të shikoni, 6 patate të cilat zien më përpara dhe priten në kubik. Veç kësaj, janë përdurur 300 gram karkaleca, 150 gram salmoni tymosur e keni në recet, po në fakt ju mund të aboni, ose të salmon tymosur, nuk diskutohet që shkon, mund të aboni dhe salmon si që kishim ne pak të gatuar në avull, ose të pjekur, si të doni ju, mjafton të jetë salmoni dhe jetë i shpurpurisur, ta keni pastruar nga halat e nga këto gjërat e tjera. Duhet 60 gram majonez, një tuf majdanoz, krip, piper dhe vaj ulliri. Tani, se gjiri në të kam pitak. Tiri pak vaj ulliri. Po. Tani, ne do shkëputemi, avash-avash, nuk do të servirim, të do këthejmë prapë në fund, për të servirur dhe krostatën, me qemi të krostata ja të kësht. Edhe pak, edhe 2 minuta do, ajo dhe është gati. 2-3 minuta dhe është gati dhe krostata me qokolada, ajo është me qokolada fondente dhe ajo, kur të servirim, duhet jetë e nxehtë. E nxehtë edhe duhet të parë, kur të pritet që do të dali qokolada. Eksakt, do dali. Me gjitha të gjitha recetat tona, nëse na keni humbur në transmitimin tonë të drejt për drejt, mundi ndiqni në kanalin tonë zyrtar në YouTube, apo të News Albania, dhe tek web faqa jonë zyrtare në internet, apo të News.al. Përfshirë këtu, dhe
rrjetet tona sociale, ABC-ja e mëngjesit në Instagram, në Facebook dhe në TikTok. Pastaj, si gjithmonë, ju e dini që recetat i gjeni tek Facebooku Florenca Regjit dhe tek imi Alban Musa, po te unë gjeni dhe gjera të tjera përveç recetave. Ne do shkëputemi këtu nga pjesa e gatimit, pastaj do rikthehemi në fund pas të ftuarve dhe njëherë për të bërë resumen edhe për t'ju treguar rezultatin e të dyja recetave. Pas publicitetit, do t'jemi te këndi bisedave, do t'jem me një londineze fantastike e cila vdes për shqiptarët. Vetëm pas pak. Reklama. Po i bie kështu rreth e qark, moj Florenca, qartë të bojoni shkreti. Po, Alba. Më kanë zënë prit me pemën e vitit 3, po është prit e bukur, është prit e shkëlqyer. E lash në ngrohje që të mos në ngri çokolata, por edhe nuk ngrin Alban. Po edhe nuk ngrin, edhe nuk prite ngrin. Njëherë, pa prite unë njëherë, pres. Prite, prite. E presim. Ko është çokolata jo në e dashur fondente? Këtu është Alban, më supo me rak. Jo, s'ka ikur, jemi po. Sigur për atë punë. Kjo është receta e parë që bëm. Po. E cila, po mos e prite nga shumë pak, gjithë se s'do ha, vetëm unë do ha. Jo, sa ha do të gjithë. Ja, një minutë të presim dhe një copë këtu. Zoti manza, një që është bërë në Austria, aty po nuk ka problem. Ska gjë, se është aq e shkrifët, dhe të gjithë shkrifësinë, e di kush ja jep? Kush ja jep? Mielli i Misrit dhe i Bajameve. Alban, mund ta marrësh këtë? Çfarë ti bëj tani? Jo, prit një. Mund ta marrësh Alban pse? Do të shkatrosh dietën. Po ja pak, është nxehtë. Shikojeni pak, shikojeni pak si është. Çokolata. Ja, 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 këtu po shkrin, po shkrin aty Alban. Nuk e kthej dot kështu. Pse? Po nuk të dieg more Alban sa frikë. Po mos e bëjmë pis. Ja, ja, shikojeni, ja. Ja, çokolata fondente, aq e thjesht ishte për të realizuar sa nuk ka. Për realizimin e kësaj recete, të dashur miqtë mi, ju duan të ndjeki pak për bërë, se shpejt e shpejt, t'ju themi se çfarë ju nevojitet, dhe Florenca ju shpjegon me detaje se si e ka realizuar këtë recetë. Krostate mbushur me çokoladë, o zot fondente, për realizimin e kësaj recete ju nevojitet. Tani, më ndihmoni pak me grafikën, faleminderit se nuk e kam letrën për momentin e lash tek studio, tek këndi tjetër i studios, pra për brumin, 190 gram gjallë, 180 gram sheqer pluhur, 2 vezë, 55 gram miell bajamesh, 100 gram miell misri dhe 350 gram miell gruri, pak vanilje dhe pak krip. Ndërsa mbushja 200 gram çokoladë, 50 gram arra të bluara. Të lutem Florenca si e kemi realizuar. Për të bërë këtë krostat kaq të mirë, e cila bëhet me dy shtresa petësh, një petë lart dhe një petë sipër, bëjmë brumin, të cilën do t'i e thash dhe në fillim do t'i përzieni njësoj siç janë në recetë. Do hidhni në fillim vezët, sheqerin pluhur, do të vendosni gjalpin dhe pastaj do t'hidhni të tre llojet e miellëve me radhë. Përzieni mirë e mirë vaniljen sigurisht, derisa të bëhet një mas brumi si brum byreku. Vendoseni në një letër telefoni në frigorifer dhe pastaj, mbas 20-30 minutash, nxireni që andej, ndajni në dysh brumin dhe bëni dy pet të kësaj krostate për të shtruar njërën poshtë dhe njërën sipër pasi të keni vendosur dy copat e çikollatës brenda. Unë ruaj ta këtë formë për arsye meqense çokoladat ishin dy copa çokoladat pa prera plaka dhe prandaj vendosa ta bëj kuadrat. Nëse ju doni që ta bëni krostatën në formë të rrumbullakët, atëhere e vendosa vizualisht, po. Çokoladën grijeni, coptojeni, vendoseni në mes dhe sipër vendoseni petën e dytë që do të hapni me pecë. Dhe sipër dekoroni me çfarë të doni juve. Unë bëra disa yje meqense jemi në ditë festash. Po, jam dakord me ty. Është shkëlqyer, e thjesht për të realizuar, e shishme me çokoladë fondente, po mund ta ndryshoni nëse doni, mund të vendosni edhe çokoladë me qumësht, mund të vendosni lloje të ndryshme çokoladë sipas shijeve tuaja, mjafton që të ketë çokoladë. Tani shkojmë tek receta e dytë që është po kaq e mirë sa kjo. Dhe është e thjeshtë, me thënë të drejtën. Kemi sallatën me patate dhe me karkaleca. Oho, shumë e mirë është kjo. 6 patate, 300 gram karkaleca, 150 gram salmon i tymosur, ose salmon i gatuar, si të doni ju, me avull në base, 60 gram majdanoz, një tuf, më falni, 60 gram majonez, një tuf majdanoz, vaj ulliri, krip dhe piper.
Tani sa lexova një kështu, një mesazh dhe më thot Florenca shumë e mirë sallata, apo nuk ma nxë xhepi, ju bëft mirë ju që do ta hani. Dhe unë që i them faleminderit, po sallata është shumë e mirë, ne jemi njerëz shumë dhe kemi shije shumë. Kjo sallat bëhet me patate, të cilat do t'i zjejmë në tenxhere me pakrip, do t'i ftohim, do t'i presim në kubik, pritini në format si dëshironi juve, dhe pastaj kërkalecat kalojini me pak gjalp në tigan, pasi i keni pastruar dhe i keni hequr atë fijen e zezë në kuriz, hidheni pak piper, vaj ulliri dhe sigurisht dhe salmonin, të cilin mund ta merrni të tymosur, të gatuar vet ose të konservuar. Përzieni të gjitha bashk, hidhini dhe majonezën, ne e bëm majonezën këtu, ju mund ta blini gati, pa. Dhe kemi këtë sallat, kaq të mirë dhe kaq të shishme. Na bëft mirë. Realisht, okay, më jep një pirë një sekond. Patjetër Alban. Sallatën. Patjetër. Okay, ai që të ka thënë që është pak e shtrenjtë. Mua s'ma mban xhepi, okay, dhe unë ja thash. Mund të jetë. Po. Por kjo nuk do të thotë që ti provoj që një herë. Absolutisht. Të provoni një sallatë të tillë. Sidomos në ditë festash. Eksakt, sepse në fund fundit qëllimi i recetave ju e dini shumë mirë është edhe për të ndryshuar pak shijen, ë. Po. Ne nuk themi që ta bëni këtë sallatën për ditë, tani. Asnjë nuk e bën për ditë. Nuk e bën askush. Edhe ai që ka pa fund të ardhurë, por do prishun do të ta pa pishë recetën për foto. Po s'ka gjë, hë. Më tut për foto. Një sekondë herë. Do të marrësh tasin, do të marrësh tasin, të tërë nga ajo e tasit. Në ashtu, jo, më mirë këtu, se e dihun se fillua ta konsumoni atëherë. Nëse e regulojmë këtë këtu. Marim një copë patate dhe pak salmon, po, dhe e provojmë këtë salatë fantastike. Hatë banë se jam duke të parë. Tani, me thonë të drejtën, mund t'jetë pak e kushtuës për po javlen. Javlen. Javlen, sepse është shumë shishme dhe shumë mirë. Po. Ja të ke kënjë. Okej. Tani, jo, këtoj nuk e probaj dot. Dieta ime nuk më lë. Andaj ka marrë thikën këtu që të kërcënoj vetën. Dhe të mos të probaj krostatën. Me gjitha të, jemi në fund programit për ditën e sotme. Për para se të ndajemi, më lejoni të kujtoj që gjithçka që farë ndodhë në program, përfshirë këtu dhe recetat tona, që bëjmë me Florencën çdo ditë, ju mund t'i gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube ABC News Albania. Dhe të njëjtën gjë mund t'a bëni duke klikuar tek webfaqja jonë zyrtare në internet abcnews.al. Sigurisht që webfaqja jonë zyrtare në internet shërben për t'u njohur me informacionet më të fundit në kohë reale për gjithçka që ndodh në botën e Shqipërisë, por sigurisht edhe për ata të cilët e duan lifestyle-in, mund të gjejnë aty pjesë të lifestyle-it dhe pjesë të recetave tona dhe sigurisht gjithçka që ndodh në program. Recetat tona dhe gjithë programin tonë e gjeni normalisht edhe në rrjetet tona sociale, ABC e mëngjesit në Instagram, në Facebook dhe në TikTok. Her pas herë dalin këtu sipër në ekran adresat ku ju mund ta gjeni dhe njëkohësisht na gjeni edhe tek Facebooku personal edhe i Florenca Reçit, edhe tek Facebooku personal i imi. Nuk e di, mendoj që propozimet e ditës sotme kanë qenë të shkëlqyera. Po. Florenca, të lumshin duar. Faleminderit Alban, faleminderit dhe juve që na ndiqni. Të shihemi të hënën prapë bashkë. Po. Me të tjera receta. Dakor. Ku të përmbahemi? Tok, tok apo det apo çfarë? Apo... Jo, të përzierë. Të përzierë. Po, bota është e jona, po, me të tëra. Me të tëra. Me të tëra është e jona, kjo është pak por e sigurt dhe ne do shihemi të hënën së bashku në program në orën 7 me Kelin dhe me vajzat, pastaj me mua dhe Florencën në orën 9, ndërkohë ju uroj që të gjithëve një fundjavë sa më të këndshme dhe pushofshi sa më rahatit e mundur të pushuar nga një javë intensive. Ditën mbarë që të gjithëve, pafshim.